erdhë momenti që edhe në 1988 me 10 gusht ta sheh luftën duke luftu djemët e saj me bashkëluftarët e tjerë me agimin në oborrin e shtëpisë tonë. Si do t'i shprehi unë ngushëllime, a do të mujon mu përmbajt para nënës apo nëna para me, po... Rëfimi Trondic i Hajrush Kurtaj. Nuk ka qenë lehtë për premte me, se u dashtë angazhim jashtëzakonisht i madh, tu e pas parasysh edhe në ato kushtet e rënda. Pollën e mesme kam kryer në Akademinë Ushtarake të ish Armatës Jugoslave, Shkollën e Mesme Ushtarake, në Zarë të Kracisë. Duke u përgatitur ushtarakisht, do të muj më shumë ti kontribuoj vendit dhe kombit. Pes vlerëzrit Kurtaj që pa ju tremsyri ja kthyen pushkën Serbisë. Kjo fotografi, këtu jam me dy vlerëzrit e mi, jam me Gjeladinin, tani është heroj kombit, dhe Raifin, gjithashtu pjestarë të ushtrisë qendrore të Kosovës. Nga viti 91 kemi bo përpjekje si të organizohemi ushtarakisht. Nga qershori 1998 jam kyç si ushtari i Lirisë. Komandant Agimi më ka emru edhe zëvendës komandant për operacione në luftën ku kemi vazhdu në Jezerc. Pas betejës Jezercit kemi vazhdu edhe në pjesë të Kaçanikut. Botimi për heroinat që vullnetarisht u radhitën në radhët e para të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Kontribut jashtëzakonisht mall kanë dhënë në gratë dhe vajzat në luftën e UÇK-s në përgjithësi, në veçanti në zonën e Neredimës. Dhe në fund mesazhi emocionues të bashkuar. Kërkoj një bashkim të forcave politike shqiptare në Kosovë, sidomos rreth çështjeve nacionale